Në të pjesë të fundit të programit dëshirojmë sërish kafen, sepse kemi një aktore, regjizore, skenariste të gjitha i bën, shumë të dashur për publikun. Unë e thash dhe në mëgjes, për mua është një ndër aktore që sa e sheh që në fillim më njëherë të jep një energji shumë pozitive, sepse vetëm atë përcjell Elona Viseni, mirë mëngjesi. Mirë se u gjeta. Faleminderit që na erdhe për kafen e mëngjesit. Ja gëzuar. Ja na bëj mirë. Bëf mirë. E kemi ftuar për një kafe sot në mëngjes Elonën, ashtu se s'ka recet si zonjat, si gratë. Po, patjetër edhe unë vërtet ua qaj hallin. Për çdo mëngjes që çojeni kaq herët. Faleminderit. Përmend gjithë ato gjëra, po kemi disa gjëra që sillen talentuar të çojë të herët. Për këto fjalë vuajnë. Jo, sot jetë çuar. Po sot jam çuar, madje me shumë kënaqësi. Ne na duhet njerëz që ju aprishim rutinën kur ju marrim kështu kaq herët. Po, në fund mbeten të kënaqur, kështu që ngushëllohemi pak me këtë. Do na vjen nga një super sukses si filmit të fundit që ke marrë pjesë, apo të paktën atij që ka publikuar se të tjerët nuk i dim do na i rrëfesh rrugës. Loja e fundit, filmi Luizit apo jo? Po. Dhe që është në javën, po, Luizi dhe Kiarës, ndjes. Dhe është... Me regji të Bjort Benzinit edhe me skenar të Klaudia Ibrahim. Dhe një ndër aktoret më të mira kryesore aty patjetër është Lona. Më trego pak si ka qenë, si është pritur filmi, roli yt aty, ai detaj sa mund të ndash, për ne se kemi pak. Patjetër, kam marrë të them shumë çka pa thënë asnjë gjë domethënë. E bëni shumë mirë ju aktorët këtë. Kështu që ka qenë një premierë e mrekullueshme. Wow. Atë ka qenë jashtëzakonisht shumë e bukur si premierë, një premierë të cilën publiku mezi e priste, sepse është lajmëruar shumë herët për këtë çajylli. Nejse. Mashallah. Tani ku ishin. Kemi dhe i video madje, surprizoheni dhe me video. Edhe... Ky fustani shumë i bukur. Po patjetër, përpiqemi zemra, lozim Hollywood-çe. Lozim Hollywood. Më bukur dhe këtu. Shumë bukur. Ka qenë shumë emocionuese, sepse sigurisht që ne jemi mësuar me premierat, por ajo që më pëlqen është që kjo premier kishte një lloj energjie tjetër, kishte një përkujdesje tjetër, publiku ishte aq dashamirës, e ka pritur, do të thënë mezi e ka pritur dhe kur ka qenë momenti, ka qenë aty. Dhe ishte një eksperiencë e veçantë, të cilën nuk e kisha përjetuar ndonjëherë. Sigurisht që edhe u impenjuam për të qenë, po... Ka qenë Bjordi ai që të ka bërë ftesën fillimisht? Ka qenë Klaudia. Klaudia, madje më ka marrë në telefon në një nga ato ditët, se lejohem të flasi kështu edhe pse është mëngjes, nga ato ditët e marmalatës. Dhe një moment, Klaudia thotë, si e, nuk më njeh, tha, po unë të kam parë në shfaqje. Në teatr? Po, sepse unë punoj te Teatri Metropolit. Dhe... Zohemi te ti. Sa që po edhe unë kishëm dëgjuar për njëra tjetrën, por është tjetër gjë kur të merr, tha. Unë kam shkruar një film, tha, një skenar, tha, dhe kam një personazh që kur e kam shkruar të kam pasur ty në mendje. Ka gjë më të bukur, e kupton. Një rol i qepur për ty. Po, ishte një kostum i Brenkas për... Ti e gjete vetëm më pas kur e pe skenarin, kur fillove nisën nxjerimet? Unë e kam shumë të rëndësishme impaktin e parë. Dashuri me shikimin të parë. Ka një shprehje nga Vlora, beson ti dashuri me shikim të parë, po të kaloj prapun. Unë në rast dashuri me shikim të parë. Në moment që ti e ndjen energjinë që kur shkruhet, se si është ndërtuar, do të thënë, është një shqisë e veçantë që ti e kupton nëse funksionon, nëse është ajo që ti ke nevojë, edhe dashurova me njëherë personazhin e Sandës, dhe aq më tepër kur mora vesh kë kisha partner kryesor, përveç Luizit edhe Kiarës, sigurisht, që ishte Akili, edhe ishte një... Në më thënë, mendoj se jemi një qift shumë i lezetshëm. I thënë në shqip jemi një qift cool. Pra, roli yt në film sigurisht ishte komik, pozitiv. Ti ke pasur impaktin më shumë me Akilin në film, apo me Kiarën, me Luizin? Kryesisht me Akilin, do me thënë. Personazhe jemi Luizi, Fiko, emri bashkëshortit tim dhe Sanda, jemi 3 miqë. Ku Sanda me Fikon janë bashkëshort, burë e grua. Burë e grua. Dhe
punojnë së bashku, se s'po them se çfarë bëjnë, edhe i kanë aventurat së bashku. Dhe në atë temë që trajton filmi, personazhi Sandës ka një rol të rëndësishëm në atë që zhvillohet më pas. Nuk do doja të flisja sepse shumë herët për të treguar historinë, sepse do doja që të gjithë shkonin ta shikonin. Por që si ty pra ti e shikon si një eksperiencë shumë të bukur, tani emocionet janë akoma, sepse filmi sapo ka dalë, po diçka që vura re që dëgjova kur the në fillim ishte që pati një masivitet dashuri të madhe nga publiku, sigurisht një film i ri, po ka të bëjë shumë edhe kush është pjesë e filmit. Ti Elona ke marrë pjesë në film të tjerë, besoj. Po. Por kjo mund të them që është një eksperiencë e plot si personazh i ndërtuar. Po, por më shumë e kisha të qasja publikut, për shembull në filmat të tjerë, nuk të po të bësh një analizë të shohësh për shembull që kanë dalë shumë filma në Shqipëri, po jo të gjithë i suportojnë në mënyrën se si mund të suportuar ky film. Mirë, kjo është falë edhe Luizit dhe Kiarës për atë që ata kanë ndërtuar, domethënë. Unë mendoj se çfarë do lloj fami ka kostot e veta dhe sigurisht që ata kanë paguar ca fatura që sigurisht që jo të gjithë kanë stomakun për t'i përballuar. Jo, unë kisha të përqafimi dhe të dashuria që të japi publiku çdo filmi që del, jo vetëm njëri, sepse në fund ditës ju jeni aktor profesionist dhe ju do dilni në shumë filma të tjerë, nuk dilni vetëm te një film që është një personazh shumë i dashur. Po është gjë që nuk është se e kam unë në dorë, për shembull. Domethënë, unë aktualisht punoj në teatr, që ajo është dashuri e padiskutueshme. Dhe unë prandaj po them që ishte një eksperiencë e veçantë, sepse vërtet premiera e teatrit ka emocione të tjera. Është live, ndodh aty për aty, domethënë asnjëherë një shfaqje nuk është njësoj. Dhe kjo të përtërin gjithmonë. Ndërkohë filmi ka një gjë tjetër. Filmi mbetet, është aty, ti ke zgjedhë më të mirën tënde të jetë aty. Edhe domethënë janë shumë të ndryshme. Nuk kanë lidhje fare me njëra tjetrën. Pastaj përsa i përket pjesës së publikut i teatrit, po, më njeh. Por kemi atë publikun tjetër që është shumë masiv që shkon në përtej Shqipërisë, që do me thënë shofe rrjetet sociale, sepse një plak xhami që të qonë në shumë kontinente, të qonë përtej botëve që ti mendon se janë. Lena, unë jam i sigurt që ju keni bërë një punë fantastike, si cast që jeni. Duke nisur edhe nga ti, pa tjetër që po, pyetja ime është drejt për drejt. Lekët e keni marrë apo akoma? Po, madje, shumë korrekt, sepse fatkeqësisht duhet i themi ca gjëra ndonjëherë këtu punon sot për dje. Domethënë punon sot marrësh ato djeshmet. E dim. E dim domethënë se për fat keq. Po. E blejmë bukën në të njëjtin dyqan, domethënë. Po këtu kanë qenë korrekt domethënë. Patjetër, madje unë e vlerësoj shumë energjinë e një stafi, të cilët, sepse gjithmonë vlerësojnë shumë ata që shifen në ekran, aktorët, por pas këtyre aktorëve qëndron një staf i jashtëzakonshëm dhe shumë e rëndësishme energjia me të cilën punohet. Sepse, për shembull, do doja shumë një falënderim të jashtëzakonshëm sepse ti ku vete, sepse aktorët kanë dhe çik që vëllastohen. Me thënë të drejtën, edhe Tila për shembull në Altin që ishin kostumografët, si të ri, si po dukesh, kemi bërë prova paraprakisht, nuk është se kemi shkuar thjesht në set. Sepse ke pasur dy kostumografi ka miq që janë kështu detajist në maksimum dhe janë të fiksuar, kështu që keni pas fat që dhe kanë dëshuar edhe stilin e mënyrës së të veshur dhe të përditshme pas filmit. Do të thënë, nuk është se ti shkoje në set dhe thjesht xhiroje. Ti ne bëm prova paraprake, prova tavoline, të gjithë së bashku njohën njëri tjetrin, se është e rëndësishme. Po, patjetër, kimia. Kam një shprehje që një vezë po nuk e skuqe me dashuri të ngjit në tigan, po dhe shumë e vërtetë. Ardhe nga tigan. Ja, eksperiencë. Kështu që pastaj drejtorin e fotografisë, domethënë gjithë njerëzit ishin në vendin e dur dhe nuk kishte humbje kohe. Edhe Luizi me Kiarën, do me thënë se, okej, ne që jemi profesionist, e dim paka shumë se sa e rëndësishme është koha për të realizuar xhirimet, po dhe ata kanë qenë perfekt. Do me thënë, ka qenë një sinergji që është ndier. Dhe kjo ka qenë për mua gjë më e bukur. Sepse me thënë të drejtën, kur është një procesi provave, ose i procesi për ndërtimin e një shfaqje, ose një projekti, në qoftë se nuk është ai që
Do me thënë ka gjëra që njerëzit janë të mërzitur, më besoj që reflektohet. Dhe publiku nuk është budalla për të mos a kuptuar që ka qenë një gjë me... Është e vërtet. Po, Lona, ne po thoshim që përveç filmit i ke shumë projekte të tjera dhe janë angazhuar në shumë fusha të tjera. Regji, skenar, njëkohësisht edhe leksione të aktrimit në Akademinë Private, po të Klauta. Je gjithandej, do me thënë, je plotësuar në fushën tënde. Dhe të the që dashuria e teatrit për teatrin është bizotrona, po jo. E ke nisë me teatrin, si kanë shumë filmet e tua? Unë të bajmë që të kryp njalza aty për shumë. Atë po diskutonim. Është fillesat e mia të kryp njalzat. Me thënë të drejtën të qenurit artist në Shqipëri shumë e vështirë. Do s'do ti nxjerrë shumë talente që ndoshta i ke pas të fshehura, por nuk i ke artikuluar dhe praktikisht ti shndrohesh në një karikues universal ku ti provon ti bësh të gjitha dhe pastaj fillon edhe gjën veten tënde. Por me thënë të drejtën të gjitha këto që kanë ardhur në kalimin e kohës, kanë ardhur si nevojë dhe pastaj janë bërë pjesë e pandashme, se sigurisht që ti duhet të studiosh pak edhe tregun. E kam nisur me krypmjalzat. Po kujtonim aty rolin e zyshës që kishe te krypmjalzat dhe tashmë je një zysh reale. Po zysha. Sozi. Dhe me thënë drejtën pjesa më e madhe e fëmijëve prej Fresk Fare që ka qenë seriali i parë që është bërë po. Më shumë për e tyre më njohin. Pastaj teatri, puna si aktorin teatrin e Fierit, puna në parë që kam bërë pasi kam dalë nga shkollë, kam qenë regjizore në Pallatin e Kulturës Patosit. Okej. Po. Dhe me thënë, kam pasur një vargan të gjërë kështu, dhe në televizion sigurisht. Do me thënë, si natyra me që kurioze për të kuptuar pak edhe artisti Bastian s'mbush xhepat, po shpirtin vallaj e mbush. Po të paktën mbushim aplausos. Kemi një gjë që mbushim, kështu që. A mjafton kjo për artistin se e themi rëndom ndonjëherë këtë, dhe ju bëni batuta me veten, po në fundit. Shiko, njeriu nuk kënaqet asnjëherë, po ndonjëherë njeriu duhet të jetë edhe falendërues për mundësitë dhe unë gjithmonë them falenderoj njerëzit që kanë besuar, se sigurisht që unë kam punuar shumë. Domethënë, gjithë njerëzit nuk e ndaluar. Po. Se tha, më jep një shans të 40 ekiparit si isha unë. Do me thënë, gjithmonë njerëzit duhet të vlerësojnë pak shanset edhe mundësit që kanë edhe se si qasen. Sepse neve mund të themi shumë e kështu ja mund, po deshëm pranon, por nuk funksionon kështu. Ti duhet kuptosh edhe, në qoftë se ti vendos të bësh luftë me murin, i bi murit, muri s'pëson gjë. Koka po. E drejtë është. Ka pasur momente dopsie në jetën tënde, Lona? Po patjetër. Pra, edhe shlinimi, ku ke thonë, po si ku të heqë dorë fare, ta lë fare. Sa këtu janë klikimet, na thua. Jo, realisht, duke marrë parasysh se vetë ta të jesh artist. Po, zemër, patjetër se... Mund të kesh marrë shumë herë jo, mund të jetë refuzuar diçka që ti mund ta kesh dashur. Shiko, unë jam atë që rëzo, po mos u gjynjëzo, se duke qenë se jetesa vetëm, të bën që këtë fort dhe nuk të lëko që ti të përfshihesh në për ankthje, në për atak paniku. Ka ko për depresion? Jo, nuk ka ko, me thënë drejtën. Më pasaj, ndoshta jam edhe një brez tjetër, se mas edhe s'dukemi kështu, po jemi qik një brez me nga 80 inçik, do me thënë. Që i kemi mësuar pak gjërat në praktik, se sa thjesht teorikisht. Që të kuptos brezi në ti, do me thënë, telefonin e kishim me zilleneve, që një zile erda, 2 zile po zbrez, do me. Po, s'kishtë oferta, ka qënë pak më ndyshe. Të nëzorimi qik fotot e prindër, si ke marrëdhëniet me ta. Je për të delura e shtëpis? Me thënë drejtën, unë kam 2 vëllezër, një më të madhe Tonin edhe Visi më shumë i vogël. Po, unë vajza e mes, do me thënë, këta të mesit duke di gjithmonë mes. Pas kanë 2 vajzë me kime, pas kanë çunën e vogël nuk. Jo, tani kanë në mbesat, nipin e mbesat. Tani që ka ardhë për nipin e mbesat? Po, patjetër, vetëm fiksimin e kanë që t'ja sa të rregullojnë dhe qik vajzën. Ta rregullojnë dhe vajzën edhe do jenë shumë. Goca ka në plan për këtë punë, apo? Po, Goca e thot gjithmonë me batut që presi furnizimin e ri, po nuk... Lona. S'ka malë. Shiko, e kush është ai që nuk i do sytë, ai që nuk shikon që si do sytë. Besha kam, po. Besoj se do duhet një emision tjetër për të folur për e ndaja, por që janë mbështetje dhe me thënë të drejtën ishte edhe pjesë në premier. Është një skenë aty që është qik kështu si skenë.
Qik roz, qik me pigment. Ka një pigment si s'ket. Po isha shumë, që të thamë, qeshën, po, nërka po, shiko, s'kena atërë tjetër. Shishë mësuar. Po ndaj vajza aktoria, nuk përse shkojmë bashkë. E kanë kuptuar ata gjithmonë zgjedhjet e tua, dhe kanë qenë gjithmonë Kanë qenë mbështetje shumë e madhe, po tjetër. Dhe me thënë të drejtën, duke qenë se unë vi nga një qytet, nga Fieri i Madh, nga qyteti Fieri i ëndrave të mia, qyteti i ëndrave të mia. Dhe në kohën kur sigurisht që kam ardhur në Tiranë, nuk është se ka qenë shumë e lehtë të qasja, sepse ishim totalisht mentalitet e shumë të ndryshe, kupton? Edhe... Me ndo pa se ka lidhe me magjita, po s'ka lidhe. Me abracadabra? Jo. Ke shkuar në njërë në gjyqtare kështu? Unë jam shumë besimtare dhe me thënë drejtën unë falem. Dhe nuk i kam shumë qef të gjëra. Shumë largë këtyre dhe. Jam shumë largë këtyre gjërave. Mirë bën se nga kujtoj Fierin këj prenda. Pa tjetër dhe me që se fillon në muaj i madhërishëm i Ramazanit të shqiptarve, ju uroj të pranuar edhe me zemrën plot. Dhe ka qenë shumë e vështirë. Unë kam pasur një luftë personale me veten time, se mendoja se kisha kuptuar shumë gjëra derisa shkova që erdha në Tiranë dhe mendoj se atë 4 vjeçare që kam qenë në shkollë ka qenë shumë themelor për ndërtimin tim si njeri, ose le themi ajo që jemi sot. Njerëzit në thelb janë të njëjtë, thjesht ndryshojnë përshtatjen në bazë të rrethanave se si u sjell jeta, ku jetën tonë e bën bukur ose jo të bukur, zgjedhjet që bëjmë. Kështu që është dashur ta ham ca shpulla dhe unë them që është e rëndësishme që çdo njeri të përjetojë dhe të shijojë gabimet e veta. Kështu që nuk aty gjendet suksesi. Kështu që e vërtet është. Mjalti tepër të vel. Je duke punuar me të një projekt të ri, ndonjë gjë që pritet të dalë në vijim, planet afatgjata, shfaqje teatrale mbase? Pa tjetër, sepse tani projektet janë, por që deri në momentin sa të filloj puna, duke se mund të them në një, po për shembull jam duke shkruar një skenar. Oh, nice. Eksperiencën e një skenar me metrazh të gjatë e pata në 16 tetor me ADN-n. Edhe më pëlqen shumë që të shkoj dhe drejt këtij kanali kaq të veçantë, kaq të bukur, për të provuar veten time. Sepse mendoj se... Dhe ishte ajo pasaj që i bën ditën një aktori dhe i merr telefonin dhe i thua dëgjoj, kam krijuar një personazh që i shkon pikërisht. Po vetëm të them edhe një gjë që pozicioni më i rehatshëm është të quhet aktor në një projekt. Sepse edhe kur jam regjizore në shfaqjen e teatrit ose në muzikale që ndërtoj me kryesisht me nxënësit e mi, me adoleshentët, kemi bërë muzikale shumë bukura, Aladinin, Macet e Egra, nuk e di nëse keni ndjekur, ose dhe kur kam shkruar për teatr, s'kan lidhje, janë gjëra të ndryshme. Shpërgjegjësime e madhe. Shpërgjegjësime e madhe, sepse ti nuk do shikosh vetëm puzzle-in tënd, copën e puzzle-it tënd, po ti do ta shikosh në totalin të madhe. Të gjithën. Të gjithën, edhe tjetra, procesi për të shkuar është procesi pak i lodhshëm për të shkuar tek aktori. Se të thashë aktorët janë pak të llastuar si natyra dhe duhet që në qoftë se ata nuk shkojnë në kanalin tënd, duhet gjesh ti rrugë për të shkuar... Të shkosh pas fjes. Të shkosh tek ata. Kështu që... Por është rrugë shumë e bukur. Është rrugë shumë e bukur. Që gjen dhe veten aty siç e ke gjetur dhe në pjesë të tjera është... Po për shembull në film ti shkon edhe shikon edhe kënaqes, po kur mbaron ajo shfaqja e fundit e gjithë në qoftë se ti je në salla publiku. Kur mbarojnë duart tërkitet, pastaj ka një lloj boshliku që e përjeton çdo aktor që nuk e mbush dot të vënë gjë tjetër. Duke se kalon nga një jetë në jetën tjetër. Nga një tjetër. Edhe është sa e bukur edhe pak e trisht. Kështu që... Po shqyr, unë jam shumë e lumtur që së fundmi po bëhem prodhime filmësh, aktorët po shkojnë, edhe pse jo? Do me thënë, disa janë edhe skeptik, me thënë drejtën, tipit që jo po duhet jenë me aktorët, në rregull, po bota ka kohë jashtë që
ti nuk i ndalon dot njerëzin nëse duan të bëjnë patjetër. Po në teatr nga ana tjetër, si duket interesimi i publikut? Është në rritje apo? Shiko, po të flas për, po ka, e duan teatrin shumë. Po të flas për publikun e teatrit Metropolit ku punoj, janë një publik shumë besnik, të cilët janë në çdo premierë. Ne së fundi kishim Hamletin dhe ka qenë pothuajse sold out në çdo vënie, do të thënë në çdo herë të tij që është vënë, dhe është kënaqësi shumë e madhe, sepse mendoj që prindrit duhet kujdesen pak për fëmijët. Unë gjithmonë i ftoj nxënësit e mi për shkakun që t'i ndjekin, edhe e di që ata i ndjekin dhe filmat edhe premierat e shfaqjeve, dhe jo vetëm në teatrin e Metropolit ku unë punoj, po dhe nëpër teatre të tjera është shumë mirë që të kultivohet një publik i ri, i ardhshëm, që ta doj teatrin edhe të shkojnë në teatr. Është një magji që nuk ta shpjegon dot, nuk ekziston besoj fjala në shqip për ta përshkruar atë që ti përjeton. Po të flasim për teatrin e Metropolit që ka sallat kaq intime, kaq të vogla, ti ke shumë afër aktorin. Në asnjë sallë nuk të ndodh që ti jesh kaq afër për të kuptuar emocionin dhe përjetimin, sepse fati i një aktorit është që mund të jetojë jetët e të tjerëve dhe të përjetojë të cilët dhe të jetojë si të tjerët, domethënë profesione të ndryshme. Sa e bukur është kjo. Na futet mendimeve të fundit. Kështu që Elona, Na futet faleminderit mendime shumë. duke thënë me vete pse s'u bën ne Se kam një aktor. jetë, po. jo, po s'është kur vonë. S'është kur vonë. Unë e kam testuar, po bova një herë veten si aktore. Tek filmi me Drelion Hoxhën, është eksperiencë e bukur, po sigurisht do dhe shumë punë që të bësh aktore, ose nuk është e thjeshtë. Sa shumë njerëz, sa njerëz janë mbrapa, Po. asaj që ti është tjetër. Është maja e Drelioni, icebergut. Xhoq, më thënë, edhe provat më orë me ditë të tëra, kështu që po, jam një për një vete. Është e drejtë. Lana, faleminderit shumë dhe një. Ishte shumë kënaqësi, ne të urojmë shumë suksese. Do vi ta pi kafen prapë. Ne shumë qef sa herë të duash. Dhe po thuash me njerëz të ty që e duan ai shumë profesionin që bëjnë dhe që punojnë pafund me vullnet të fortë për atë që duan, patjetër që suksesi është i garantuar. Faleminderit. Faleminderit. Bëj garë me vete, më mos dili dyti. Edhe atë amanetin e prindërve ta kesh kujdes herë tjetër gjysh me lajme. Patjetër, prandaj dalim në televizionin e për hapin lajmet. Hajde mbyll sa parë se po e marrin telefonin Po, se marrin ka telefon, recetën e mirës pas publicitetit, isha sallata e mirë me patate, bashkë, shihemi nesër. Mirupafshim. Ciao.